Unë mendoj që ne kemi arë një situatë pak të një brezi ri që duhet të largohet kjo kultura e agresivitetit që vjen pikërisht nga ato që thatë ju. Nga korrupsioni që kanë bërë shtetarët gjatë gjithë periudhës, nga gjunafet që kanë, edhe nga krimet që kanë. Dhe ajo i bën ato agresiv. Për shembull, pse si jeni ju agresiv? Pse s'është një tjetër agresiv? Që është fare i që thot menimin e vet, po deshet, dëgjoni. Pra ne u mendoj që duhet fut një kulturë re qoftë dhe në debatet e juaja si politikanë, ajo që thatë ju, hajde la dalim në rrugë, bëjmë debat. Unë mendoj kështu, ti kështu, mund shkojmë dhe pimi kafe. Pra, është fut një armiqësi që është e qëllimshme mendoj unë për të majtë në tension çdo gjë. Po, tjetër. Dhe kjo nuk na çon kërkun ka ajo që thatë ju për ndërtu një shtet. Qëndron dhe një diçka tjetër. Po. Qëndron dhe diçka tjetër. Besoj juve kur keni hyke kjo dhoma këtu ku ne po flasim, kjo ka qenë bosh. Po. Dhe zëri kumbonte më shumë apo jo. Po. Pastaj ju fillut e plotësut, e mushet, e vut, dhe zëri bie po njëti nivel zëri. Sa më bosh tjetë koka, aq më i lartë është zëri. Dakor. Dhe ne kemi shprehë shumë qartë, ekscelenca e ka zërin e ullët, se nuk ka arsye pse duhet bëhet. E vërtet. Edhe që ke përballë. Dhe kujtoj unë që ne kemi pas ndoshta parlamenti më të mirë ka qenë parlamenti e para. Para, ke drejt. Parlamenti sot është katastrofë. Kujdes, sepse këto janë mjeshtra, këto që 2-3 mjeshtra janë që pastaj kanë këtë bandën që bëjnë zhurmë, po dirigent 2-3-4 janë. Çfarë ndodhi? Ndodhi që me sisteme zgjedhore, këta larguan zgjedhësit nga të zgjedhurit. Duke larguar zgjedhësit që do të thotë me lista, zgjesh me lista dhe jo direkt, ball për ball. Unë apo ju, këta njerëzit tu preferojnë ju apo mua, dhe ne tash garojmë me ide, me profil, me pranim. Kjo prodhon të parlamentet forta sistemet majoritare që kemi pas. Unë jam për majoritare. Prodhon, absolutisht, edhe unë. Për vot, drejt për drejt, demokraci drejt për drejt. Dhe sot njerëzit vazhdojnë janë për majoritar. Pse ju a them unë këtë? Se unë dalë në rrugë, kur ishim fushat, dhe ata pyesnin, a jeti deputeti i zonës? Deputeti i zonës ka hikë që në 2005-ën. Dakor, 2005 ka qenë hera fundit që ne kemi pas deputet zone. 20 vjet, ata vazhdojnë janë aty 20 vjet. Po t'jesh 30 vjeç që voton. E ke pa në herë këtë deputetin e zonës dhe demokracinë drejt për drejt dhe sistemi majoritar, dhe ky është largimi i brezave. Pse e bëjnë qëllimisht? Ndjes që ta përfundoj se këto ka një linjë logjike dhe këta e kanë bërë qëllimisht këtë linjë. Që të rinjt, se ti më themu e nise me të rinjt, që të rinjt të largohen sa më shumë nga politik bërja. E t'ja lejnë gjithmonë më shumë këtyre dhe keni pa pjesëmarrjen në politik të rinjve, qoftë si votim, i thjesht, qoftë si angazhim politik, është gjithmonë më i ulët. Dhe ky fatkeqësisht, po perëndimi ka i problem. Perëndimi ka i problem që ka lindshmëri shumë të ulët atëherë kur e ka pas. Duan më njerëzit duan me fut bizneseve jetës vetë, domosdoshmë është biznesi vetë futet ai. Kuptoti në Senatin amerikan është Mitch McConnell, e ishte kjo Pelosi që janë ka 100 vjet çfarë bëjnë në Senat ata. Biznesit miku im le ti futen ata se s'na lën asnjëri, absolutisht të bëjnë shumë mirë. Po ju vini re për shkak se janë të interesuar fare me kuptu një projekt afatgjatës, po jetë 30 vjeç, ti mund të jesh biznesmen, po do me ditë familja ime do rritet në një shtet që fëmijët e mi mi garanton? Ilir, kjo që thatë ju është shumë e vend, edhe diskutohet akoma dhe vazhdon diskutohet, edhe zgjedhjet e fundit në Amerikë ishin krizë e kësaj që thatë ju, si ka mos i 18 vjeçar. Po, se duhet ta kuptojmë. Sepse njëri ka energji tjetër, ka. Nuk e kisha vetëm për ata që janë fuqi tek. Por bëhet qëllimisht që të largohet dhe ky sistemi i demokracisë totale, se nuk është se mjeshtrat tonë janë në Tiranë dhe tash i komandojnë Amerikën, e kupton. Kjo është një dorë e madhe që tenton ta kalojë nga demokracia në autokraci sistemin në shkallë botërore. Dhe neve po e vëmë re këtë. Si bëhet kjo? Duke i thonë juve mos u më çamerrni kot. Mos hajdeni, mos u merrni, mos votoni, mos gjitha po ti pranoj, por unë vi në një pikë. Është shoqëria që e pranon këtë. Se çdo vend e ndryshon shoqëria, ja ju a them unë. Jo shoqëria jonë, shoqëria jonë, ne jemi, se po fuzë vetë, ne. E mbani mend fabulën e eksperimentit Fulcit që bërin Tiranë me Mencen? Po. Që gradualisht duke heq nga pak diçka nga pjata, në fund fare meti ke buka thatë dhe vazhduan. Pa. Dhe brezi baballarëve tim buk thatë kanë hëngër. E kupton? Aty kanë qenë, e kupton? Se kanë qenë 8 vitet e fundit kanë qenë të tmerrshme. Besoj i kemi të qartë gjithë, nuk ka nevojë të hyjmë.
Pra për një kohë të gjatë, po ti hoqe avash, ty duket si normale. Një zog i lindur në kafaz, kaq menon se që është bota. Dakor? Kështu që edhe këta kanë kufizu të drejtën dhe njeriu kupton po mirë, çfarë do bëj unë? Dakor, ti ke shumë drejt, po s'kam ç'a bëj se kaq është hapësira, në fakt hapësira ka shumë më të madhe.